Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Të respektuar të lëshikues, ku do që jeni ju përshëndesim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Drejt për drejt nga studio e PIS-TV-s në Gjuhën Shqipe, me emisionin tashmë të regullt javor, kam një problem. Është kjo e mërkura dhe është kjo termini që në bashkon me halajgjind dhe ata që dëshirojnë që të marrin mësim eventual për hallet dhe problemet që mund ta preokupojnë një individ ose një familje. Natyrisht, emisionet kontaktive nuk janë të rralla në këtë program, por ky ka për specifik ose për specialitet të veten problemet ose pyetjet që janë të natyrës problemore që kanë nevojë të shtjellohen më gjërësisht dhe në mënyrë më të elaboruar. Për këtë arsye dhe emisioni është kontaktiv ku ju që nga tani në numër që është ishfashur në ekranin tuaj mund të paracitini dhe t'i shpalosni problemet tuaj. Po ashtu është edhe adresa elektronike, kam një problem e qsivizkës.com e cila po ashtu është ishfashur në ekran tani, të si mund të regjistroni dhe mund që gjatë javës t'i dërgoni problemet në atë adres të cilave ne do t'i përgjigjim në emisionin e partë të radhës. Pyetjet po ashtu mund të vinë edhe ose problemet edhe me SMS, mund të vinë edhe në mënyrë të drejtë për drejtë, por që para pëlqen të mos paracitet në emision, por në regji të lënë të shkruar tek kolegët tanë që janë atje për të regjistruar pyetjet ose problemet e disa shikuese që ngurojnë të paraqiten dhe të identifikohen drejt për drejt në emision. Sidoqoftë që jetë, ne pa humbur kohë fillojmë me ato problematika që kanë arritur gjatë javës dhe tashmë i kemi para vetes këtu të shkruara. Jam thot një nën që kam jetima, pra, sigurisht, është fjale i ka vdekur burri. Kunati, thot, e ka shit hisën e fëmijëve. Tash, djali nuk shkon më tek kunati, një këshill. Po, natyrisht se kërkohet këshill, kërkohet mënyrë e veprimit, se si të bashkërënditen proceset e ndarjes së pasurisë së jetimëve. Natyrisht, pasuria e jetimve është e ekspozuar për ata që kanë sëmundje në zemrat e tyre ose kanë ambicie të sëmurë për të arritur deri tek pasuria, sepse jetimet mund të jenë jo të aftë për të kujdesur për pasurinë e tyre. Jetimet mund të jenë të vegjël krejtësisht dhe menaxhimi i pasurisë jetimit është çështje shumë problemore. Dhe për këtë arsye Allahu i plotfuqishëm i është qasur kësaj çështjeje në librin e tij fisnik në Kur'an, ku porosit që të mos hahet pasuria e jetimve. Pra, Allahu e vlerëson se është padrejtësi e madhe të konsumohet pasuria e jetimve. Të pyesin ty, o Muhammed, jes elunëke, anil jetema, kul islahun lehum khajrë, çfarë të veprohet me jetimat kur të pyesin, thuj ata duhet të përmirësohet puna e tyre dhe duhet të udhëzohen në udhë të drejtë. Ndërkaq ata që han padrejtisht pasurinë e jetimit, inma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, that Allahu i plotfuqishëm, mbushin stomacet e tyre, barkat e tyre mbushin me zjarr. Jo, me ushqim të këndshëm, por me zjarë, dhe kjo nuk është e tëra, por ose jaslaune, se ajira, do të digjen në një zjarë i cili është se ajirë, pra quhet i tilë, një zjarë i që ka flakë të madhe është fjale për zjarë të gjehenimin. Pra, kështu është qështja për njerëzit që mund të kenë ambicje të zgjasin dorën pa drejtësisht mbi pasurinë e jetimit. Natyrisht, ata mund të jenë të afërmit e jetimit, pikrisht ata që në esencë duhet të jenë kujdestarët,
kryesor të jetimit, ata që duhet të mendojnë më drejt për drejt për ta menaxhuar pasurinë e jetimit, ata që në esencë duhet të mendojnë dhe si ta zhvillojnë pasurinë e jetimit, si të kultivojnë atë pasuri që ajo të mos jetë ekspozuar për shpenzim në ndërkohë, por e kundërta të rritet ajo, të avancohet ajo, të zhvillohet ajo, dhe jetimet të fitojnë ose të jetojnë prej fitimit që vjen nga pasuria atyre, e që për rezultat pra është nga një menaxhues i mirë që mund të jetë i afërmi gjagjaj, mund të jetë daja, mund të jetë dikush që e kryen këtë detyrë dhe është në shërbim jashtëzakonisht të madh në sevape. Nuk ndalohet absolutisht që personi i tillë, nëse arrihen të korën fitime, për shembull të arrihen fitime nga pasuria e jetimit, që edhe të paguhet, ta paguaj veten eventualisht, por ta paguaj me drejtësi, ta paguaj pra në mënyrë të drejtë, asa do t'i takonte ati po të punon të tek dikush tjetër po të njëjtën punë. Sidomos për pasurinë e palujshme, pra për tokat dhe lokalet afariste, ose për ndoshta banesën e gjërat e ngjashme që pra thjesht janë pasuri e palujshme, mund të konsiderohen si mundësi që jetimi nuk din në moshë të re ai ti menaxhoj ato, e ndoshta këso pazare janë të afërmit që bëjnë që në fakt marrin trimrin ti dalin kinse në ndihmë jetimit, por ndoshta ata e shkatrojnë atë pasuri. Dhe çfarë ti bëhet sikur rastin e fjalë kur kjo nën thotë kunati, pra vëllai i burrit, e ka shit pasunin, hisën e fëmijëve. Pra fakti pse e ka shit, duhet të ketë parasysh se kjo do të dallon në çështjet e fetvas, ndoshta ka bërë mirë, ndoshta nuk ka bërë mirë. Nuk do të thotë me çdo kush se është veprim i gabuar. Sikundër që nuk guxojmë të gjykojmë që më njëherë se është edhe veprim i qelluar. Pse? Nga njëherë pra pasuria e jetimit, vendi, toka ku e ka, lokali afarist, mund të jetë me perspektivë të kaluar, pra nuk ka perspektivë në fakt, nuk ka ardhmëri, nuk i takon primati i të kaluarës, ndoshta ka qenë në një vend të mirë, ndoshta ka qenë një lokal që ka pas një qirat të mirë, mirë po tash nuk do të thotë se është në atë gjendje. Dhe kësisoj, ndoshta është më mirë që ajë të shitet dhe të blihet një vend ku, ndoshta në vitin e parë, në shikim të parë, nuk duket se është vend strategjik për të fituar, por në ndërkohë arrihet një mundësi për të fitu në vitet e arshme. Dhe kësisoj, pra, fëmija jetim, e asë nëna e tyre nuk do të jetë në gjendje që të rrezikon të ndërmerë këso hapash, por nëse ndonjëri prej tyre qëllon të jetë pra prej të afërmi, them, ndonjë menaxher i mirë, ndonjë njeri që ditë të shohë perspektive në biznese, në tregti, atëherë mund të bëj veprime të tilla dhe në fakt nuk konsiderohet dashakeq. E kundërta, nëse ai e ditë të sigurt se shitja e pasurisë së palueshme të jetimëve mund të sjellë fitime, por për faktin se janë të jetimëve dhe ata nuk janë në gjendje as të thonë falënderit, as nuk janë në gjendje të paguajnë, ndërkaq ti mund të nëpërkëmbësh dhe janë detyra të rënda, pra i ik thjesht asaj përgjësie, a në realitet ajo përgjësie do të mund të ishte shumë pozitive për të ardhmen e fëmijëve jetim, në këtë asaj do të mëkatonte. Nuk i themi se bën haramin e plot, por megjithatë ai duhet ta konsideron se fëmija jetim së bashku me pasurinë e tij janë emanet mbi të afërmit që ai sikur që nuk duhet ta lënë një sëmundje e cila ndoshta pret mund të kalohet periudhë caktuar e jetës pa u shëruar ose pa u bërë ndonjë ndërhyrje kirurgjike,
Mirë po, ajo eventualisht, pra nëse nuk shërohet me kohë tek fëmia, mund të ketë pasoja të tjera në shëndetin e tij në të ardhmen. Dhe a mund të thuhet se unë nuk dëshirova që të përzihem në shëndetin e fëmijës jetim, në mënyrë që të mos keq kuptohem? Jo, nuk jeti ai që e merë përgjësin e dëmit për te. Janë mjekët ata që kanë konstatuar se ai ka nevoj që të operohet. E ti si kujdestari jetimit do të bësh atë si kur të ishte fëmi i yti. Nëse fëmijën tënd ti do të lësh desa ai të bëhet të kaloj moshën të mos jetë i mitur, pra, të jetë i pjekur, të i bëj mbi 18 vjeç, dhe në atë kohë ti ta pyesësh se a dën të operosh apo jo, ndoshta atë gjithçka merr fund ose bëhet vonë. Kësisoj pra edhe me pasurinë e tij. Nëse ekspertët, nëse ti vetë je ekspert, kanë mundësi që të sugjerojnë se është mirë që ju të ndërmerrni një hap të tillë për ndrim të pasurisë së jetimit, për shitjen dhe blerjen diku tjetër, është gjë e mirë. Por kjo nuk guxon që të mendohet në diçka që është pa logjikë ekonomike. Cila është ajo? Të shitet pasuria e palëshme dhe të blet diçka që është e lëshme. Sepse fëmijët jetim ndoshta kanë dëshirë ta kenë një makinë, një automobil të mirë në oborrin e tyre, në shtëpinë e tyre, në garazhin e tyre. Dhe për hir të kësaj të shitet një banesë ose të shitet një lokal afarist, e cila makinë pas 5 viteve ndoshta nuk do ta ketë as gjysmën e vlerës me çfarë është blerë. E pas 10 viteve ndoshta edhe nuk do të ekzistojë fare më, do të ketë vlerë tepër simbolike. Atëherë shtrohet pyetja, ku është pasuria e jetimit? Pra, a do ta bënte një i mençur një hap të tillë vetvetiu për vete? Jo. Nuk do të motivohet pra nga dëshira për të pasur një makinë të mirë në kohë të caktuar, duke shitur pasuritë të palëshme e cila do të mbetet në pronësinë e tij për gjithmonë. Pra, nuk guxojmë që të bëjmë këso krahasime me vetveten e të mos jemi edhe me jetimin të njëjtë. Nëse ne i kemi marrë në përkujdesje dhe duhet ta kryjmë punën tonë. Sidoqoftë tjetër, nëna që e ka këtë hall, si duket flet për fëmijë që janë jetima, por ndoshta janë në moshë të rritur, sepse thotë tash djali nuk shkon më tek kunati. Pra, sikur po imagjinoj, djali po të ishte 15 vjeç e më pak, ndoshta nuk do të dinte të hidhrohej me gjaxhajin e tij pse ka shitur pasurinë e tyre. Por ndoshta kjo është në moshë më të vjetër, është më i pjekur dhe ndoshta ka mundësi të kuptoj se shitja e pasurisë nga ana e gjaxhajt ka qenë tendencioze ose të paktën ka mund të jetë minimumi gabim i paqëllimshëm por gabim, që do të thotë do t'i ketë kushtuar këtyre në këtë çështje. Çfarë të bëhet? Këshilla ime është se ju duhet ta motivoni djalin tuaj që të respektoj gjaxhajin, të respektoj vëllain e babait tyre. Sepse është lidhje farefisnore që është obligim, është farës që të mbahet e tillë e lidhur. Allahu i plot fuqishëm e ka vlerësuar se ata persona që i mbajnë lidhjet farefisnore në mënyrë automatike i kanë të mbajtura dhe lidhjet me Allahun. Ndërkaq kush i kput lidhjet farefisnore, automatikisht i ka kputur lidhjet edhe me Allahun. Pra, e matë këtë çështje me vetveten. Pra, si kur një njeri dëshiron që ta kryej obligimin e namazit, dhe namazi salat vjen prej fjalës sile, që është çështja e lidhjes, që robi të krijojë lidhje me krijuesin e tij, me Allahun. Dhe në rast se ajo lidhje ushqehet, kultivohet, ajo lidhje natyrisht se shpërblehet, po. Ajo lidhje sigurisht se është shumë fitimprurëse për robin në këtë rast, që është lidhur me Allahun. Mirë po Allahu sikur dëshiron të thotë kësisoj tash me këtë hadithin kutsi, se unë jam në gjendje këto lidhje të mira, robi që është namazli, që falë ndoshta dhe namazë na file,
agjeron edhe agjerim në file. Jep zekatin, por edhe jep sadaka në file, lëmosh, ndihma të ndryshme. Jam në gjendje që t'i këpus lidjet e mija me të, për shkak se ai i ka këputur lidjet me të afërmit e ti. E ata të afërmit e ti janë krijesat të tjera, janë robër të Allahut të njëjtë të barabartë. Por për faktin se ky i ka lidjet varëfisnore me ta, pra ai mund të jetë xhaxhaj, mund të jetë daja, mund të jetë halla, mund të jetë tezja, mund të jenë njerëz të afërm pra. Dhe ky i këput këto lidje, nuk dëshiron ti mbaj këto lidje, për arsye caktuara, atëherë Allahu rrezikon që ti këpus edhe lidjet e ti me të, e që në fakt humbës në këtë rafsh do të ishte personi i cili më tënë të mbaj lidhjen me Allahun, por e ka këput në mënyrë indirekte për shkak të këputjes së lidhjes që ai i ka bërë me familjarët e ti. Pra, thjesht, këtu është poenta, këtu është qëllimi. Nuk guxojmë ne të bijmë prej e mësimeve të shejtanit, të mbajmë hidhrim e huj me njerëzit e afërm, për shkak se ata nuk kanë ditë të sillen në çështje të caktuara, për shkak se ata nuk kanë pasur ndoshta njohuri të mjaftueshme në momentet e caktuara, ose i kanë ardhur njohuritë të fryera, pra informata se migja për ty ka bërë këtë të keqe, nuk ta ka bërë këtë të mirë, nuk është munduar për të mirën tënde në këtë drejtim, ka neglizhuar punën për ty, për perspektivën tënde e gjërat e tjera, pra, ndoshta janë informata që nuk janë të sakta, nuk janë të konfirmuara, por që ata që janë shpirtlig, ata që janë shpirtkësi, mbjellin dhe fusin ndër njerëzit këso intriga dhe mëtojnë që t'i prishin ndoshta raportet me tjetë. Si dhe që tjetë, pra edhe po të ishte migja në këtë rast gabim, ju duhet të motivoni djalin tuaj që ai të shkoj të gjagjajive, të vizitoj atë, dhe për padrejtësit eventuale që ai ka mund t'i bëj, nuk do të mbesin huqë. Do të dalin edhe në dynja para se të dalin para Allahu të plotfuqishëm, por të mjaftueshme janë dënimet e Allahut në ahiret, pra nuk kemi nevoj që të gëzohemi madje fare, por nëse eventualisht kemi sa do pak mlef për personin që në ka bërë ndonjë padrejtësi, do të ishte për ne motiv i mjaftueshëm të kuptojmë se padrejtësia e jonë ose padrejtësia ndaj nesh në dynja, do t'i kushtoj dikuj edhe në dynja edhe në ahiret, e kundërta të padrejtit, pra ati që i bëhet në fakt i shkaktohet padrejtësia, më të vogël fitim e ka se nuk i kthehen lutjet mbrapa. Më të vogël fitim e ka se i numërohet i badet durimi i ti që e përjeton atë dhunë, ose atë presion, ose atë zulum, atë padrejtësi, çfarë do natyre qoftë ajo padrejtësi. Ndërkaq, për pasurinë që migja ka shitë në emër të jetimve, kjo çështje mund të shikohet dhe mund të rishikohet nëse për këtë çështje ka kohë, pra nuk është bërë vonë. Është e mundshme ndoshta eventualisht që të merret mendimi i migjes e edhe i të tjerëve se a ka bërë mirë apo nuk ka bërë mirë. A ka mund që të rikthehet ai pazar ta quaj ajo shitje e pasurisë së jetimëve, ose hisës së tyre, apo është do të ishte më mirë që ajo të lihet dhe të bëhet shitja më vonë. Këtë çështje mund të shikohet dhe të rishikohet, dhe në bazë të kësaj pastaj nëse vërehet dhe pranohet padrejtësia, atëherë mund të kërkohet edhe ta quajmë kompenzim. Por nëse ajo është bërë me qëllimin më të mirë, por eventualisht gjaxhaji ka gabuar, atëherë e mira dhe e tërë e mira me pasurin janë në dorën Allahut, a i ajep ato kujtë të dëshiroj. Kemi pyetje tjera, ose probleme tjera, të cilat do t'i shtjelojmë pas një pauze të shkurtë. Qëndroni me ne. Selamu alaikum, rikthehemi në emisionin Kam një problem për të shtjelluar problematikat që i kemi para vetës, edhe për të pritur eventualisht ndonjë telefonat ose ndonjë problem që mund ta shtjellojmë gjatë emisionit sonte.
Jam e martuar, thot, kemi një fëmijë 60 vjet. Burri që një vit ka dalë prej shtëpisë e nuk kujdeset as pak për mua e as për fëmijën. As në telefon nuk fol. Tani e kam kuptu të vërtetën që ai bashkjeton me një grua që e ka një vajzë. Do të thotë një grua që e ka një vajzë. Është fjala për një grua e cila është me vajzë të vet. Apo është fjala se me atë grua ky ka një vajzë tash. Kjo është një dilemë, sidoqë të jetë. Çfarë të bëj? Ai e ka pranuar të gjithë këtë, po prap po vazhdon te ajo grua me ndajt. E çika e saj po e thirrke bab burrin tim. Ah, do të thotë mund të kuptohet se ajo mund të jetë vajza e asaj gruaje, pra jo vajzë edhe e këtij burri në të njëjtin kohë. Gjersa pra habitet se si ajo vajzë po thirr këtë baba. Ju lutëm, unë e kam falë, por ai prap njëjtë. Pra çfarë duhet të bëj? Nuk është çështja e faljes që e bën gruaja ose jo. Shpesh në rastet e tilla gratë si duket kanë dëshirë që këtë pushtet ta kenë të udhëheqjes dhe ndoshta në rastet e tilla kjo reflekton edhe kur thuhet se unë e kam falë apo e falë apo nuk e falë. Çështja nëse një burr është i martuar me një grua tjetër, kjo as nuk konsiderohet tradhti bashkëshortore, e as nuk konsiderohet një faj që duhet kërkuar falje gruas së parë. Por, problemi që ndronë se shumë burra këtë nuk janë në gjendje të bëjnë në mënyrë transparente. Por problemet që eventualisht mund të dalin dhe mund të shkaktohen në këtë fush. Pra, nuk e kanë guximin e mjaftueshëm që të paraqesin planin e tyre dhe dëshirën e tyre për martesë me grua të dytë. Dhe ndoshta shumë prej tyre dhe frikohen se ndoshta edhe mund të shkatrohet familja e parë. Dhe në këtë rast ne do të sugjerojmë të gjitha ata burra që kanë këtë situatë të mos bien prej e dëshirave të tyre të cilat nuk janë në gjendje. Jo nuk kanë burrëri, por nuk kanë infrastrukturë për ta aplikuar një të drejtë sheriatike. Do ta shtjellojmë këtë, por kemi një telefonat, të mos e lëmë në pritje telefonuesin. Alo? Alo, mirë mama. Mirë mama. E po ta një pytje. Urdoni. Jam e martume, kom fmi. Po. Edhe kom qenë të një hoqë, a i hoqëa ka orë të Egjiptit. Po. Edhe jam shku, kjushe më më shkru kështu me kurane, me më knu kuran, po më ka rejtë, qatë shumë më ka rejtë, so krejt trupin ma ka po vreda. Zdi so asë ku mujtë mund, asë mund ku qatë shumë që më ka rejnë, e më ka rejtë veç me shtokë, tani më ka rejnë e durë. E tash unë e përkëm frikë që farë gojë mund me konaj, ka ajnë ka thonë që po t'i hek e gjendë pe trupin. Në regull. E so është të vërtit ashtë ta me ditë që farë gojë është, a ku mbo në gjynat që jam shkutaj. Në regull. Do të mërë një përgjigjen. Martesa me grua të dytë është e drejtë legjitime për burrat. Nuk është pra çështje thjesht e analogjisë që mendon dikush të bëjë se nëse për dikë është e lejuar do të jetë në mënyrë të detyrueshme edhe për gjinin tjetër. Jo. Po kur themi është për burrat, vërtet është për burrat në kuptimin edhe të fjalës burrëri ose e guxim. Pra fillimisht lidhet me nevojën e tij, lidhet me synimin e tij që duhet të jenë shumë të pranueshëm shëriatikisht. Lidhet po ashtu me aftësinë e tij dhe mundësinë materiale për të pasë dy familje, që nënkupton për të pasë dy shtëpi, për të pasë dy strehimore të quaj, dy vendbanime,
dy banesa. Për të pas mundësi materiale që ti mbaj të dy familjet, për të pas mundësi po ashtu edhe në çështje të kohës të jetë i barabart në ndarjen e kohës me dy familjet. Dhe kjo shpeshherë është e paralizueshme, sepse ndoshta edhe për faktin se martesa e dyfisht tek ne në popullin tonë nuk është e panjohshme, asesi, madje është shumë e njohshme në kohra më të hershme, por zakonisht ka ndodhur për arsye të caktuara. Qoftë nëse nuk ka pasur fëmijë me ndonjërin me gruan e parë, pastaj është martuar burri, qoftë ndoshta ndonjë arsye që ka mund të jetë nga aspekti social e pranueshme ajo arsye dhe ka mund të kuptohet si diçka që e justifikon edhe logjika e edhe të afërmit, që nuk dua të ndalim shumë dhe të përmend në këtë drejtim motivet. Por që të thuhet se ka pas martesë për thjesht për dëshirë, kanë qenë raste për të ralla, për agalar, për njerëz të pasur, për njerëz zotni që ka mund t'i njeh rrethi dhe shoqëria, por që kanë qenë vërtet raste shumë të ralla, jo të ralla në martesë, por të ralla edhe rastet e atyre zotnive ose atyre agallarve që kanë jetuar në vendin tonë. Sidoqoftë jetë, nuk ka qenë pra një dok i ose një zakon i pa njohshëm për popullin tonë. Ja që ata pra nuk kanë bërë shkelje shëriatike, shkelje është kur e kanë thënë se burri është për 7 gra, kjo është e pavërtet, sepse nuk përmendet në asnjë ajet e në asnjë hadith se burri mund t'i ketë njëkohësisht 7 gra. Numri më maksimal që përmendet pra në Kur'an është methna wa thulatha wa ruba', 2, 3 apo 4 gra mund të ketë në një kurorë një burë më së shumëti. Por, prapo e them, ajo lidhet fillimisht me ato që i përmenda, me nevojen dhe arsuetimin shëriatik, kur një njëri ka motive të caktuara, dëshiron të ketë familje të shëndosh, dëshiron të ketë pasarës më shumë, dëshiron të edukoj njerëz më tepër e gjërat ngjashme dhe mund të kenë efektin dhe ndikimin e tyre jashtë zakonisht të madhë në këtë qështje. Por, burrat, për të mos thënë burralecat, që dëshirojnë të kenë gruat të dytë, por nuk janë në gjendje për këtë ta informojnë madje as gruan e parë. Mos lasim që këtë t'ja ekspozojnë antarëve të tjerë të familjes, ndoshta babajt, nënës e të tjerë. Thjesht, ai do të thoshte, sikur na ndodhin pyetjet e tilla, se do të ndodhë tërmet në familje në rast se unë e publikoj martesën tim ose dëshirën për martesë. Atëherë ti ke infrastrukturë të papërgatitur për një gjë të tillë. Islami në asnjë mënyrë nuk synon që ta shkatërroj familjen e parë për të sjellë ti në jetë ose në kurorë një familje tjetër. E jo. Madje në këtë rast, ndoshta, duke u motivuar nga praktika e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili pati shumë gra, por kur e pati Hatijën, edhe pse ishte e vej, e dyfisht, kur ai e mori, edhe pse ishte 15 vite më e vjetër se ai jetoi vetëm me te, gjerë në moshën e ti 50 vjeqare. Pra, ose gjerë në moshën Hatijja vdes në moshën 65 vjeç. Që do të thot, i dërguari sallallahu alaihi wasallam 25 vjet i kaloi në martesë vetëm me Hatijën. Ndoshta mund të kihet parasysh dhe mund të motivohemi për këtë shembulli se ndoshta njeriu më së paku në origjinal njeriu i mendimit të mirë, njeriu i me shpirt fisnik, më së paku mendon që të ndahet për grua së parë dhe ta merr të dytën. Jo. Nëse kjo ndodh, atëherë
keni parasysh se këtu kemi element qoftë imoralitetit që është futur në nga e kaluara e një të riu, i cili edhe pas martesës, ndoshta edhe pas fetarizimit të tij, është në gjendje të bi në kurtha të shejtanit, por tash dëshiron që ato t'i ketë të legitimuara. Nuk ka element fetar po quaj, të justifikushëm një burr i cili dëshiron të martohet me çdo kusht, edhe nëse e shkatron familjen e parë. Ati thjesht nuk i pëlqen gruaja. Dhe nuk është kiamet. Kemi shumë raste të tilla që një burr dhe një grua të mos kenë harmoni ndërmjet vetit, të mos kenë përshtatshmëri. Ata hetojnë këtë defekt ndoshta disa vite pas martesës. Por për këtë është dera e shkurorzimit. Po thjesht, nëse ti për një arsye apo tjetër kjo grua nuk është për ty, i ke arsyet që janë të logjikshme, të pranueshme, shkurorzoje e mos e merr në qafë. Më mirë është ajo të ketë pikëllim, hidhrim për disa ditë, për shkak të ndarjes, se sa ta pikëllosh atë tër jetën, duke mos i treguar asnjëherë arsyen pse ti martohesh. Ose duke mbajtur të mbështet martesën tënde vazhdimisht. Pra, mungesa jote në shtëpi, ose do t'jetë në mënyrë tinzare, ose do t'jetë munges e cila eventualisht, ndoshta dhe fut dilema se a thu në cilin kafe je, ose në cilin vend je që ti nuk një ditë në jatë, të pak të nuk thejesh në shtëpi. Pra, kjo është qështja se nuk guxojmë që martesën me më shumë se një grua ta keq përdorim dhe ta qesim në rrafshe individuale dhe interesa shumë të ngushta personale dhe parciale. Si dhe që tjetë, nëse një njeri e bën një hap të tillë, merr një hap të tillë, dëshiron që ta implementoj të drejtën për martesë me grua të dytë, nuk është në të drejtën e gruas që ta ndalë. Nuk është në të drejtën e gruas pasaj të thotë ja fala ose nuk ja fala, por që të mos e përsërisaj me. Për kundrazi, ai mund të ketë bërë gabimin që është martuar pa treguar, por ju e respektuar motër, mos e bëni gabimin e dytë që me do mos ai të detyrohet që të shkatërrojë njërën familje. Ndonë se ju jeni më me prioritet që të mos shkatërohet martesa juaj me te, me gjithatë këtë mos ja dëshironi edhe ortakës tuaj, që edhe ajo, pa fajin e saj, ka marrë një burë që ndoshta kjo nuk i ka treguar së është i martuar, por ndoshta i ka treguar dhe ajo nuk e ka halë sikur ti që e ke. Ajo nuk është gjeloze pse ti, pse burri i jytë ka qenë i martuar me ty, sikur ti je pse ajo është martuar me te. Asaj nuk i vje e pa pranueshme në asnjë moment çështja se burri juaj rrit tek ju ndoshta ose mund të rrit tek ju më shumë se sa që rrin tek ajo. Ndoshta gjitha këto janë elemente të mjaftueshme për të kuptuar atë barazinë në mes të dy familje që duhet ta ketë burri, por që edhe ju duhet të mendoni se ai duhet ta bëjë një gjë të tillë. Dhe ja se çfarë sjell kjo. Kjo sjell këto dy situata. Ose burri i martuar me gruan e dytë nuk është në gjendje që ta bëjë transparente martesën dhe asaj i hynë hak, në vend se që nga 7 ditët e javës të kaloj gjysmën të kjudë dhe gjysmën të gruaja e dytë, ajtë ndoshta do të detyrohet që të shkojnë do një herë ditën ose të shkojnë do një natë dhe me shumë arsyetime, me shumë gënjeshta të vijë të kju dhe të thotë se isha mbrëm këtu ose isha mbrëm aty. Ose kjo asjel situatën e kundërt, që nga frika për të dhënë këtë logari gjdo natë, a i largohet dhe tashmë nuk dëshiron që fare të kthehet të kju. Motivet e ti mund të jenë ndoshta fare të papranuara, mund të jenë edhe të pranuara, por nëse ai është i martuar mënyrë të lishme, pra ka bërë kurorë shëriatike, të pak të që të mos jetë në jetë
harami me të, në lidhje harami me të, të mos jetë në bashkjetesi kur e quani të pa mbules, të pa kuror. Por unë gjithë një po imaginoj që ajë të jetë i kurorzuar dhe kësisoj pra ajë pra bënd tash gabimin tjetër që nga koha që ka dalë nga shtëpia për më shumë se një vetë ty dhe djalin ose fëmijën që keni thënë se është 6 vjetë, nuk është kujdesur për ju as pak e as për fëmijën. Pra nuk e ka hallin se ku jetoni, me çfarë ushqeheni, a keni veshmbathje, e gjërat e tjera, e as për ju si bashkëshortë që të vi dhe të kaloj kohën e duhur dhe të obliguar me ju, sepse bashkëshortët njëri me tjetrin kanë obligim që të ndajnë kohën. Pra gruaja nuk mund të rri tër kohën tek familja e saj, tek babai i saj, kur e din se është e martuar dhe ka obligim që në kohë të jetë tek burri dhe ai të pyetet se a të del kjo prej shtëpisë dhe sa të vonohet. Ndërkohë që kjo nuk është liri e plotë dhe absolute për burrin e kundërta. Edhe burri ka obligim që të kthehet në shtëpi. Është ku është, edhe nëse është në gurbet, edhe nëse është jashtë shtëpisë, edhe nëse është me çfarë do arsye tjetër, ka obligim që të kthehet në shtëpi për të jetuar ditë të caktuara të paktën me bashkëshorten e tij, me gruan e tij. Dhe kjo si soi pra, ai do të mund të konsiderohi se është në platformë të pranueshme të jetës martesore. Në të kundërtën, sikur në rastin e fjalë, kjo grua është grua me status shumë interesant. Allahu i plot fuqishëm thot wala tadhruha kal muallaqa. Pra, mos i mbani gratë nën kuror dhe pa burra. Pra, ose le të jenë të martuara me burrat e tyre afër vetes, ose shkurorzani që ato pra të kenë mundësi të marrin punë tjetër. E mos i lëni të varura, pra thjesht as e martuar, as e pamartuar, as e shkurorzuar që të shkojë shkuesi, mësiti dhe të kërkoj dorën e saj për dikën tjetër, e as e martuar që ka burr afër vetes. Kjo është tërësisht e ndaluar. Dhe nëse kjo bëhet me qëllim të dëmtimit, atëherë kjo është edhe mëkat në të njëjtin kohë. Por gruaja nuk është fare turp, edhe pse keni fëmijën 6 vjeç, nuk është fare turp që pas pritjes në këtë interval kohor për një viti, të inicioni çështjen e kërkimit të tij, qoftë në polici, qoftë fillimisht duke u shfrytzuar mundësitë përmjet rrjetit familjar të tij ose tuaj, të kuptoni se ku është dhe të kontaktoni dhe të pyetni se çfarë është statusi juaj. Në të kundërtën pra, nëse ai fare nuk përgjigjet, fare nuk lajmërohet, nëse ai fare nuk është i interesuar për ju, atëherë keni të drejtë të ndërmerrni hapat e më të tjeshëm të ndarjes dhe shkurërzimit. Këtë mund të bëni përmjet burrave që shequajmë ne dhe të jetë vendimi plot fuqishëm, por ndoshta nuk është gatishmëria prej të dy palëve që burra të ndaj një gjithë të tjilë, atër mund të inicioni shkurërzim në gjykatë, pra me iniciativën tuaj dhe kjo si pas parimet të shëriatët është halal që gruja të kërkoj shkurërzim, pra janë në rastet të caktuar kur guxon gruaja të kërkoj shkurëzim, në të kundërtën është e mallkuar nëse ajo nuk ka të drejtë, nëse nuk ka arsye të pranuar, por arsye e pranuar mund të jetë mungesa e gjatë e burrit nga shtëpia, arsye tjetër mund të jetë edhe mos financimi i saj, pra mos kujdesi financiar për te, arsye tjetër mund të jetë edhe dëmi që i shkakton dhuna, presioni fizik, psiqik e tjera që mund të shkaktoj asaj, pra ajo mund të inicioj për këto arsye dhe të tjera shkurërzimin apo ndarjen nga ai burr dhe kjo nuk konsiderohet turp as pak, sepse gruaja lëshon familjen e babait, del nga familja e ati që e ka lindur dhe e ka rritur, me të vetmin qëllim që të jetë në strehen e bashkëshortësisë. Bashkëshortësia nuk është emër që konsiderohet i pranishëm ose ekzistent, vetëm atëherë kur tek oficiari janë kurorzuar dhe ekzistojnë letrat. Por bashkëshortësia është
thjesht kur një burr jeton me gruan dhe një grua jeton me burrin e vet. Pra, në të kundërten, gruaja që i ka vdekur burri nuk është në bashkësi dhe ka të drejtë të martohet. Gruaja që është kurorzuar nga burri duhet të martohet, kur them duhet në të gjitha situatat, pra nuk duhet të rrinë peng i jetesës së pavarur si femër në vete, por ato duhet të jenë me mashkullin afër vetes. Dhe mashkullin afër vetes mund të jetë babai në gjendje emergjente, pra mund të jetë vëllai, mund të jetë djali, por më së miri është për gruan që të jetë burri, përveç nëse ai është e shtyrë në moshë dhe nuk dëshiron pra që të krijoj familje të re, të krijoj princip të ri, thjesht ajo e din se nuk është e nevojshme për burrin dhe konstaton se është më mirë që të jetoj me fëmijët e saj të rritur, është çështje tjetër, por në të kundërtën, duke mos aluduar në obligueshmëri, por gratë që janë të reja nëse ju vdes burri, është më mirë që të martohen, shumë më mirë, madje kjo është shumë më mirë dhe shumë më e qeltër, më pastër për të ardhmen e tyre, për anën fetare të tyre, për anën praktike të islamit, dhe kjo është madhore, pra, se nuk janë gjërat të vogla kur themi për anën fetare, që një grua është më mirë të jetë në kurorën e dytë, pra, në martesën e dytë, sesa të qëndroj kënse po ruaj një fëmijë të vogël, ose po bëj një burri, një njerëzi në këtë drejtim apo atë drejtim. Pra, thjesht, ju çfarë duhet të bëni? Ta falni burrin? Jo. Nuk kërkohet për ju t'i thoni se jo a fala dhe tashmë po kthejmë jetën në zero, sepse kjo mund të iritoj një burr që i ditë të drejtat e veta. Çfarë ke të më falësh një gjë që unë nuk konsideroj se të kam hyrë në hak? Nuk është fjala pra këtu për faktin se ai nuk ju furnizon. Jo, por këtë ju ka hyrë në hak. Nuk është fjala se nuk vjen dhe nuk ndan kohë me ju, por këtë ju ka hyrë në hak. Por nëse ai është martuar me dikë tjetër, këtu nuk keni të drejtë të thoni se më ka hyrë në hak, sepse është e drejtë legjitime e tij që ja ka lejuar Allahu, andaj atë që ja ka lejuar Allahu nuk është e logjikshme të mendoni që ju t'ja kufizoni. Duhet ti keni të qarta këto gjëra dhe të konsideroni se gjithçka të jetë në marrëveshje me të. Nëse ai nuk ju përgjigjet, atëherë kërkoni ndarjen e tij, keni të drejtë. Përndryshe, kush të kujdeset për ju, kush t'ju furnizoj juve. Është kaq sa i përket kësaj pyetje, ne do të pranojmë dhe një telefonat, do të shkojmë një pauzë, pastaj do të kthehemi në përgjigje të këtyre dy telefonatave. Është këputur nga linja si duket. Pra, bëjmë një shkputje dhe do të themi në trajtimin e pyetjes së më hershme që na kishte arritur me telefonat dhe pyetjeve tjera që i kemi me shkrim, inshallah. Po, rikthehemi për të dhënë përgjigjen motës e cila pas ka përjetuar një rrahje në emër të rukjes, por një gjë duhet të kemë parasysh, pa ditur detajet se kush është ai egjiptian që ka ardhur këtu dhe që është marrë me një gjë të tillë, ne kemi edhe njerëz bukur mirë të profesionalizuar në këtë çështje që bëjnë rukje. Çështje kjo që është me zanafil që nga koha e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë më rrallë e njoftën në gjeneratat e më hershme, por mund të themi edhe më pak e nevojshme ndoshta. Me kalimin e kohës, sot dëgjojmë për shumë raste të sëmundjeve nga magjia, nga mesi, pra prekja e gjindve, e edhe nga hasedi, syri, pra mësyshi. Dhe njëkohësisht, kur ekzistojnë këto sëmundje, Allahu i plot fuqishëm, elhamdulillah, që ka sjellë njerëz që janë të specializuar në këto fusha për të ndihmuar të nevojshmit në këtë drejtim, pra të bëjnë rukje. Rukje i bjen që të lexohen ajetet e Kuranit, të lexohen lutje profetike, të bëhen lutje të ndryshme në mënyrë që i sëmuri nga këto, nga gjindet ose nga magjia ose nga këto që i përmendëm më lart, të lirohet dhe të bëjë jetën normale. Natyrisht se
Allahu i plotfëqishëm, kur pati përmendur kamatën, se është haram dhe ata që han el-ledhine je kulune riba, la je kumune illa kema je kumu ledhi je të khabbetuhu shëjtanu min el-mesi. Allahu e përmend se është gjendje e rënd, ata që janë të prekur nga gjendit. Dhe thot në mënyrë pra krahasimore, thot ata që han kamatën e bën jetën shumë neglijente, shumë pasive, shumë të zymt, pra njëjtë kur ngrihen, ata ngrihen sikur personat që kanë sëmundje të prekjes nga gjendet. Pra ka njerëz që nga sëmundjet prej magjisë ose të këtyre natyrave, mezi zgjohen prej gjumit, mezi zgjohen ose ngriten prej krevatit, prej ulqës, mezi ngrihen në këmbë, mezi kryen detyrat fetare si sidomos pra falja namazit, dhe nuk është mbi pesha, nuk është ndonjë sëmundje kronike që kanë në gjymtyrë të caktuara, nuk është çështja e tazëm e këmbës së sëmuar ose ndonjë gjymtyrë ose organi tjetër që e pamundson qëndrimin në këmbë ose të ngjashme. Këto nuk mund të shpjegohen, por thjesht për një aktivitet shumë të thjesht, shumë modest, shumë të shkurt në kohor, ndjen dhimbje dhe ndjen lodhje, plokështi deri në masën sa i duket se asgjë në rregull nuk është. Pse kjo është? Sepse ka prekje nga shejtani dhe prekja nga shejtani i shkakton një gjë të tillë. Andaj, elhamdulillah, që Allahu thot kësisoj. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Thot prej Kur'anit kemi zbrit ajete të tilla, pjesë të tilla që janë ilaç, shërim, shërim pra, janë për besimtarët dhe janë mëshirë të njëjtën kohë. O me jezidu dhalimine illa khasera, ndërkaq zulumqarve nuk i shtohet më tepër se sa humbja dhe devijimi edhe i mëtejmë. Pra thjesht, Allahu i plotfuqishëm ne na ka begatuar me Kur'anin dhe kësisoj njerëzit nëse nuk e kanë besuar ta quajnë në mënyrë të mjaftueshme në aspektin teorik rëndësin dhe peshen e Kur'anit, kanë mundësi që në raste të sëmundjes së dikujt ta shohin drejt për drejt ndikimin e Kur'anit familjar, ndikimin e librit të Allahut dhe fjalës së tij dhe lutjeve profetike, se si dobësohet shejtani dhe ndikimi i tij, se si shërohet personi i sëmur, se si lirohet ai nga ato vujtje që i ka pasur më herët. Natyrisht pra, kjo është rrugja dhe njerëzit që kanë nevojë mund të bëjnë mund të kërkojnë pra ndihmën tek hoxhallarët që mund të jenë në vendin ton dhe në vendet përreth. Por këtu duhet të bëjmë dallimin se pse ka shumë pseudo hoxhallar që e quajnë veten se janë hoxh ose ndoshta edhe disa prej tyre kanë edhe reklamën me hoxh filani ose hoxh fisteku, por realisht ata s'kan lidhje me hoxhallëk, s'kan lidhje me njohuritë fetare islame, s'kan lidhje me ato që i bëjnë ata kompetent dhe të aftë për të kryer ndonjë punë të tillë. Por sidoqoftë, kërkimi i rrukjes edhe nga ndonjë person që eventualisht ka ardhur nga ndonjë vend tjetër, do të ishte ndoshta sidomos kur bëhet fjalë për ndonjë ekspert edhe më të madh, është gjithçka në rregull. Por këtu kemi një problem, sepse kanë përmendur dietarët dhe është çështje e hershme e diskutuar para shumë shekujsh, a lejohet të përdoret dhuna kundër gjendëve. Kjo mund të duket paksa absurde për ata që nuk kanë dëgjuar dhe nuk dinë gjërat e tila, por gjindi mund të gjindet në trupin e njeriut dhe ai qarkullon në gjakun e ti. Shkakton dhimbje në trup, shkakton çrregullime në funksionimin e shumë organeve në organizëm dhe i tili, pastaj, kur lexohet Kur'an, atje ndikon negativisht Kur'ani dhe dëgjimi i Kur'anit në te, sa që ai mundot të eksplodoj. Ka dëshirë që të del nga trupi i njerit, po ndoshta e ka porosis, ndoshta ka magji pra,
që ai duhet të qëndroj dhe nuk guxon të dal i gjallë. Dhe ashtu kështu ai e konsideron veten të vdekur dhe qëndron deri në masat e fundit saqë e mundon shumë këtë sëmurin. Kur zihet ose kur takohet gjindi në trupin e njeriut, njeriu shpesh ndodhë që ta hupë vetdijen dhe pas një periudhe kohore që ai ka pasur poezëm, ka qenë në përcjelljen e hoxhës i cili ka bërë rukje, nuk është në gjendje kur të kthjellë të di ndoshta asnjë gjë nga ajo që ka ndodhur me te. Përpos kur ka qenë i kthjellë se si ka hyrë në dhomë ose se si ka ardhur hoxha, dhe tani kur hoxha përfundon. Ndoshta në momentet kur është lexuar Kur'an, ai ka dalur në një botë që ai i sëmuri nuk dëgjon, nuk sheh, nuk përjeton ai vet, por përjeton gjindi që është në trupin e tij. Kësaj mund të përdoret dhe lejohet sipas mendimit më të saktë të dietarëve që të përdoret edhe dhuna kundër gjindve, sepse ka gjind që janë të pakuptueshëm. Pra i përballojnë leximit të Kur'anit, ndonse i mundon shumë, por megjithatë janë në gjendje të përballojnë dhe nuk dëshirojnë që të dalin nga trupi njëri dhe ta lirojnë atë nga ato probleme që ai ka. Kësaj pra mund të përdoret dhuna tek ai që ai të largohet. Natyrisht se ekspertët e kësaj fushe e din se ku duhet të përdor dhuna. Dhuna nuk është fjala që të rrihet të rrahet me kamxhik i sëmuri ose me dru të madh dhe të fuqishëm. E jo, por në vendet të caktuar ku ata e din se mund të përqendrohet gjindi, mund të përdoret nga pak një shkop i vogël, një misvak, pra një thupër e vogël ta quaj, dhe të përdoret dhunë, të ushtrohet dhunë ndaj atij rebeli që nuk dëgjon dhe shkakton sëmundje dhe dhimbje këtij njeriu. Por ja që ka disa sikur opiumi ose anestezioni në rastin e operimit, që disa njerëz mund të mos i kap mpirja që shtot populli, pra nuk i kap anestezioni, dhe ndoshta është në gjendje që të përjetoj diçka prej veprimeve që ka ndërmarr mjeku kirurg. Pra mund të thotë se ka pak e kam ndier edhe dhimbjen. Ka këso raste kur gjindi largohet në moment caktum prej qendrës nervore dhe njeriu i sëmur pra kthehet në gjendjen e vet. Dhe në momentin kur personi që bën rukje jam shon duke menduar se po jam shon gjindit, i cili dëmtohet me shumë pak të rëna, në këtë rast jam shon këtij të sëmurit dhe ky e përjeton ndoshta më rënd dhe në këtë mënyrë ndoshta dhe kupton sikur atak kundër tij. Mirë po, motra në fjalë dhe shumë motra të tjera që kërkojnë ndihmën e hoxhallarëve, nuk është etike, nuk është e morale që ndaj një personi i cili ka ardhur nga një kontinent tjetër, se mos themi nga një shtet tjetër, dhe ka qenë në shërbimin tuaj, keni kërkuar ndihmën e tij, ta paraqitni si një përdhunues fizik në trupin tuaj. Sikur ai ka dëshiruar një gjë të tillë. Është e vërtetë se nga dhuna që përdoret, sidomos gjindi lën gjurmë shumë në trupin e njeriut, në këtë rast, ti mund të kesh dëmtime që po të shkosh dhe të bësh fotografime, mund të konstatohet se dikush të ka dhunuar ose të ka rrahur. Mirë po, kjo është sa mjekut a kemi të drejt të padisim një mjek, të ankohim për një mjek, i cili të ka dhënë për parësi, të ka marë si rast, të ka futë në salë në operacionit dhe ka kry operimin në regull, me sukses, dhe ju kur do të shihni mas daljes e mpimjes, mas shërimit, mas daljes nga spitalit, do të shihni plagën ku i një prerë dhe ka ndodhë ndërhyrja kirurgjike, dhe tash t'ju shkoj mendja t'a padit një mjekun se ka dëmtuar trupin tuaj. A do t'ishtë kjo e pranushme? A do t'ishtë kjo e logikshme? Sigurisht se jo. A ka rastet të tila që ndodhin? A se si nuk ka rastet të tila të ndodhin që dikush ta akuzoj mjekun që e ka kërkuar ndihmën e ti dhe është nënshkruar që të operohet tek ai për shkak të plagës. Mund të paditen mjekët dhe kjo ndodhë shpesh kur ai ka qenë neglizhent në punë ose nuk ka qenë i përpjekur në punë, sikur që po dëgjojmë të
në jetën e përditshme sot, kur një të sëmuri pas 2 vite, 5 vite, do më thonë, nxirrët një fash, të cilën e ka harruar brenda organeve të trupit njeriut, mjeku operuus, dhe ato kanë qënduar trup i huaj, i pa nevojshëm dhe pengus për zhvillimin e organeve tjera, kanë mund të shëndrohen në smundje infektuese të rënda që ndoshta përpasoj do të mund të ishte edhe rrezikimi i jetës njërë. Pra, këta tip mjekësh mund të paditen normalisht, sepse kanë qenë të pakujdesshëm në kryimin e detyrës së tyre, por kjo nuk do të thotë se mjeku i cili ka kryer me ndërgjegje detyrën e ka operu dikush për plagën e operimit të ankohet. Kësi soj motër, ju mund të mos jeni shëruar, ose mund të keni qenë e shëruar, por keni dëshuar se e keni një smundje të tillë, si do që tjetë, pra kur ju jeni e kthjelltash, e kuptoni se keni eventualisht, pra shenja në trup se është përdorur dhunë, dhe ju në fakt pak si njërë të hiperbolizuar dhe u ankohet me këtë çështje. Duat ju them se kjo nëse ka ndodhë, ka ndodhë për të mirën tuaj, në orvatje për t'ju shëruar, atë që e them për fund, shpresoj që Hoxha në fjalë t'ja ketë arritur qëllimin me ndihmën Allahut që ju t'ju ketë lehtësuar shërimin. Shërimi është në dorën Allahut, shërues është vetëm Allahu, la shifa e illa shifa'u, nuk ka shërim tjetër që mund t'a ofroj dikush tjetër për pos shërimit të Allahut. Shpresoj që Allahu t'i ketë pranuar sebepet e atyre që kanë ofruar ndihmën për shërim dhe ju të jeni në gjendje të mirë. Rrahin mos e konsideroni si sun kundër jush, por konsideroni si ndihmë që është betuar t'ju jepet. Nëse ka qenë e suksesshme, elhamdulillah, nëse ka qenë e pasuksesshme, prapë ka ndodhë në emër të ndihmës për ju dhe jo në emër të dhunës kundër jush. Bëjmë një pauzë tjetër të fundit për të shkuar edhe me pyetjet tjera që i kemi deri më tani. Qëndroni me ne. Selamu alikum, rikthehemi përsëri dhe do të ishte kjo inshallah pauza e shkurtër për sonte me një pyetje, me një problematikë që e kemi shtjelluar më herët, por me gjithatë do të mundohemi që në këta pak minuta në vijim dhe në përfundim në kohës së rregullt të ndajmë me këtë person që ka bërë këtë pyetje. A është gjuna ose haram me marrë një fëmi me rrit, me adaptu nëse nuk ke fëmi? Adaptimi, jo por adoptimi, adoptimi i fëmijëve është haram. Për Allahu në surën El Ahzab e ka ndaluar një gjë të tillë dhe është e papranueshme që dikush të marrë fëmijën e huaj dhe të arrisë sikur ta kishte të vetin. Këtë çështje, këtë temë është krejtësisht e ndarë nga rritja mënyrë humane e fëmijëve të braktisun që sot është për përditshmëri. Pra, braktisja e fëmijëve, një dukuri që në periudhat të ndryshme kohore, ka qenë, por jo në përmasat që e kemi sot. Natyrisht, sa më shumë t'i hapën rrugë i moralitetit, do të ketë edhe shtatzëni të padëshiruara që quhen, do të kenë pasaj identifikim të vonuar, si që e quajnë, po e them, sepse ata sikur dëshirojnë të thonë se sikur të ishte shtatzënia e identifikuar më herë, para se fryti të ketë 120 dit në barkun e nënës, ndoshta ata do të kishin preferuar abortin pastaj. Por, kur ai është fëmi i madhë, ata do të jetë shkatrus ai abort për jetën e nënës, dhe ata preferojnë që ajo të alinë dhe pastaj nuk japin kurfar sugjerimi tjetër, por fëmija i moralitetit është i padëshirueshëm edhe për vetë nënën, ku të shkoje, ku të strehohet, tek cili burr do t'ja dëshironte një fëmijë pa adresë të qartë, cili baba do t'ja dëshironte atë fëmijë, atë nip të quajse, atë mbes, pa e martuar fare vajzën. Dhe kësisoj,
sa më shumë pra ti hapën rrugë imoralitetit, do të kemi fëmijë të braktisur. Do të kemi pastaj këso lloj pyetjesh. Sidoqoftë jetë, pra adoptimi i fëmijëve për qëllim pra të marrjes dhe të përvetësimit të tyre, fëmijën që nuk e ke nga gjaku, është indaluar sepse fëmijën i yti nuk mund të jetë dikush tjetër përpos ai që lindet nga fara jote. Nuk mund të jetë pra qoftë edhe në bashkërsin me një grua, nëse ti huazon ta quaj farën nga dikush tjetër ose fekondimi ndodh pra në mënyrë artificiale me farë tjetër. Jo, nuk lejohet. E të mos flasëm që një fëmijë krejtësisht i lindur jashtë gruas tënde, e i lindur jashtë teje, të merret dhe të adoptohet se është fëmijë i joti. Një gjë e tillë është e ndaluar. E fakti se ju nuk keni fëmijë nuk duhet ju dëshpëroj asesi. Është fati i babës së pejgamberve Ibrahimit alayhiselam, është fati i pejgamberit tjetër Zekeriait alayhiselam, prej dy pejgamberëve që janë të përmendur në Kur'an që kanë qenë të sprovuar me të njëjtën sprovë, por që në fund janë gëzuar me lindjen e fëmijëve me qesharakun Ishakun nga gruaja Sara dhe më parë para tij Ismaili, por edhe me Jahjan, emër që nuk ishte më herët asnjëherë, ishte përgëzuar pra Zekeriai a.s. Ato që janë të pa përbalueshme për jetën njerëzore, që të mos ketë trashëgimtar, nuk duhet të preokupohemi nga ky këndvështrim, sepse ne fundja ishim trashëgimtar të kujt. Nëse shkojmë gjenerat pas gjenerate, do të arrim drejt të Ademi a.s., i cili e kishte trashëguar tokën nga Allahu i plotfuqishëm. Por tokën, planetin ku jetojmë na, në esencë trashëgimtar të saj janë njerëzit e mirë, siç thot Allahu në Kur'an. Dhe ne pra nuk duhet të prekupomi për çështje trashëgimie, nuk duhet të prekupomi se kush janë pasardhësit tanë, cilë do të agëzojnë tokën tonë, e pasurin tonë, e të mirat tona, por duhet të prekupomi se nëse kemë fëmi, si po ja dalim të rrisim ata, të edukojmë, e nëse nuk i kemi, atërë si po ja dalim të durojmë dhe të pajtohemi me caktimin dhe kaderin e Allah. Në të dyja anët jemi në sprovë, por vallahi, vallahi, sidomos në këto kohë, më të sprovuar janë ata që kanë fëmi, më të sfiduar janë ata që kanë fëmi, se apo ja dalin që të edukojnë si që duhet, se sa ata që nuk kanë fëmi. Ata nuk do të pyeten për mos edukimin e fëmijëve të tyre, ata nuk do të kenë problem për mos mësimin e fëmijëve të tyre, sepse nuk i kanë ata fëmi, se apo e falin namazin, apo nuk po e falin, për moralin e tyre, për të gjitha ato që duhet të kujdeset dhe preokupohet një prind. Ndërkohë, fëmija në momentin e lindjes është gëzim dhe është pasuri për babajnë dhe familjen, por çdo ditë e më shumë që ai kalon në jetë është sfidë. Çdo ditë më tepër është sfidë e radhës dhe sfidë shtesë që Allahu i plotfuqishëm dëshiron pra njerëzit të sprovojnë në forma të ndryshme. Allahu e din më së miri se cila është sprovë më e mirë, por çka do të vjen nga Allahu është e mirë se ardhur dhe shpresojmë që ai të na ndihmojë që ne t'ia dalim dhe t'i tejkalojmë të gjitha ato sprova në mënyrë që ata të takojmë me fytyrë të pastër, me ndërgjegje të pastër dhe të qetër, që kur të dalim para ti të mos turprohemi prej madhrisë së ti. Allahu qoftë i kënaqur me gjithë ne. Dhe kjo është gjithçka për këtë pyetje dhe është gjithçka edhe për emisionin e sotëm Kam Një Problem. Dhe në takimin tonë të radhës në javën e ardhshme në 20:30, insha Allahu Teala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.